sa ne ndalësh edhe folgjë mu, a pranohet. Pa i miru ko mës me kesh në gjami, se bashkë në gjami duhet me najtë mas serioze që është e mundër. Bashkë në gjami duhet me qenë në të kulmin e seriositetin, në të kulmin e adhurimin, me bo dheker, me bo istikfare, e kështë më rrë. Që se kesh në rana namazin, nërmën që e prish namazin. Që se kesh në ashtë namazin, nuk e prish, mirë, por nuk është pe edukatës muslimonit që me kesh në gjami, e asë me bisedu në gjami. E mira është që me bo dheker në gjami, e jo me bisedu, me bo lafe, e kështu më rrë, sepse aty kemi ardhë, ta mund me madhru Zotin që në shamë mu, o gjellë gjellë mu, që se kesh në namaz, atër e prish, që se është jashtë namaz, nuk e prish, mirë, por nuk është mirë, nuk është pe edukatës muslimonit.